Shërbimet e qarkullimit rrugor në drejtorinë vendore të policisë në Durrës kanë ushtruar kontrolle të shumta në të gjitha akset rrugore, jo vetëm për menaxhimin e trafikut, por dhe për evidentimin dhe ndërshkueshmërinë e drejtuesve që drejtojnë mjetet pa leje drejtimi, nën efektin alkoolit, bëjnë parakalime të gabuara ose drejtojnë mjetin me shpejtësi mbi normat e lejuara. Gjatë 14 ditëve të para të muajit korik, mësohet se janë arrestuar në flagrancë 12 shtetas që drejtoni mjetet e tyre pa leje drejtimi ose nën efektin e alkoolit dhe një shtetas tjetër për veprën penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor. Në të gjithë qarkun e Durrësit, gjatë 14 ditëve të para të korikut, janë vendosur 1349 masa administrative për shkelje të ndryshme të kodit rrugor, janë pezulluar 61 leje drejtimi, nga të cilat 10 për pije alkolike dhe 51 për shpejtësi te normave të lejuara. Janë vendosur 78 masa administrative për mosvenjen e ripit të sigurimit, 396 masa administrative për parakalime të gabuara, 45 masa administrative për mosvendosje të kasës mbrojtëse. Policia rrugore nga ana tjetër apelon të gjithë drejtuesit e mjeteve dhe automjeteve, si dhe këmbësorët të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor.